Në Kosovë njohës të fushës së medias bën thirrje sot që edukimi me djalë të futet si lëndë mësimore në sistemin arsimor të vendit, duke synuar përgatitjen e njerëzve për ta kuptuar rëndësinë së vërtetës në kohën e të ashtu quajturave lajme të rreme. Thirrjet ishin pjesë e një diskutimi mbi rregullatorët e medjave dhe edukimin mbi informacionin organizuar nga Komisioni i Pavarur i Medjave dhe Instituti për Politika Zhvillimore INDEP në kuadër të javës globale për edukimin mbi median që po shënohet këto ditë edhe në Kosovë. Kryeshefi ekzekutiv i Komisionit të Pavarur të Medjave Luan Latifi tha se qytetarët duhet të aftësohen për të dalluar informacionet e vërteta nga ato të rremet. Zhvillimi teknologjik dhe informimi i shpejtë në kohën digjitale ka bërë që mediat online dhe rrjetet sociale të kenë një rol të rëndësishëm në ndikimin e krijimit të opinionit publik. Prandaj, qytetarët duhet të fuqizohen me aftësitë e nevojshme dhe të përshtatshme për të dalluar lajmet reale dhe të vërteta nga informacioni i rrëm dhe dezinformues. Kësisoj, thot Violeta Hyseni Kelmendi, nën kryetare e Komisionit të Pavarur të Medjave, qytetarët do të dinë të zgjedhin se kujt i besojnë. Duke fuqizuar publikun me mendim kritik, ne mendojmë që audienca do të jetë vetë në gjendje që ta zgjidhë se cilës media do t'i besojë. Pra do të jetë qytetari, ai i cili do të jetë rregullatori më i mirë. Burime Jupi, drejtore ekzekutiv në Institutin për Politika Zhvillimore INDEP, tha se kategori shumë ndjeshme në këtë fushë janë fëmijët. Është përtar këtë që kje në televizionet me frekuencë nacionale, unë vetë këmë dëgjuhet që ka shumë muzikë rap, të cilat ka seksizum, promovim lëndën narkotike, promovim trafikimit, e gjithë shka që nuk ka gjatë orarit, kur fëmija kanë qasin ta. Remzie Shahini Hoxhaj nga Instituti i Medias në kuadër të Departamentit të Gazetarisë në Universitetin e Prishtinës tha se edukimi medial si lëndë duhet të përfshihet në të gjitha nivelet. Dhe ne si departament kemi insistuar që nga 2010 që edukimi medial të i pa zhvillimet të cila ndodhen sot në zhvillimet teknologjike dhe zhvillimet shoqërore që ndodhen në Kosovë, kemi insistuar që edukimi medial të bëhet pjesë e kurikulës shkollore, jo vetëm nga universiteti, po edhe nga shkollimi parafillore, fillore dhe i mesëm. Njohës të fushës së medias në vend vlerësojnë se përhapja e shpejtë lajmeve të rreme në epokën digjitale ka ndikim negativ tek besueshmëria dhe pavarësia e gazetarisë profesionale, tek vlerat demokratike dhe të drejtat e njeriut. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.